thonë që ne kemi emancipuar vajzat, po kemi ngelur shumë brapa me djem. Dhe besoj Valentina mund ta shpjegoj më mirë këtë gjë. Unë mendoj që çdo vit vjen si një formë, mëshoj nuk mbyllja, nuk dal në konstatim e kaq lehtë dhe për shkak ndoshta edhe të formimit dhe personal dhe profesional, por ajo që unë gjithmonë mëshoj dhe synoj është gjithmonë rritja e ndërgjegjësimit, rritja e fokusit. Të parit problemet e shëndetit psikoemocional, se kur themi shëndeti mendor, stigmatizohen sikur të gjithë të çmendur, jo absolutisht. Ka disa sjellje, disa situata, disa le të themi forma ekspresive që mund ta evidentosh që në hapat e parë, mund ta referosh, mund ta parandalosh. Shkosh në shtëpi dhe të flasësh 10 sekonda me veten tënde, nuk është turp. Unë e bëj çdo natë dhe them çfarë kam bërë sot gabim dhe ulem dhe them këtë nuk do e bëj më. Dhe madje kur kam një shoqëri që ndodh dhe nga shoqëria që flasim shumë, anëse mirë ja bëri kësaj, këta të tjerët i japin një po. Pra nuk kanë guxim që t'i dalin kundër. Unë dal gjithmonë kundër kur e shoh. Do të ndodh kjo. Po gjithmonë duhet të shkoni në shtëpinë tuaj dhe të flisni me veten tuaj. Një mesazh fundi Valentina, si mund të vinte nga ana jote për këtë temë e cila në fakt është shumë e nxehtë mendoj unë dhe ka nevojë për t'u trajtuar shumë gjatë. Duhen vën në fokus dhe duhen parë menjëherë element kur ti si person, si i rritur, po kur ke të mitur, duhet ti shikosh të mitrit dhe ti vëzhgosh dhe ti referosh si problematika për të parandaluar, po kur dhe shete vetja, disa sjellje kompulsive, disa sjellje agresive, disa situata që ti e ndjen që nuk je vetë vetja dhe disa impulse të papërmbajtura, shko dhe fillo të marrësh disa kontakte me profesionist të shëndetit mendor ose psikoemocional, ku mund t'i elaborosh këto ngjarje, ku ti mund t'i trajtosh këto trigera, dhe mund të parandalosh se në finale unë domethënë më erdhi ndërmend një gjë. Gjithsesi për veten e vet. Më erdhi ndërmend një gjë. Një gjë sepse duhet trajtuar. Ndoshta do t'i rikthehemi kësaj teme edhe për çështjen e ligjit që kur dikush vret e fundit, kur dikush vret për një çështje të caktuar. Njëri nga ata shkon në Vareza dhe tjetri në Burg. Që jasë njëri zde li fituar, Dario? Unë them që i thasht pak fjalë, them që gjithë nga dhipat, nga personajët publik, nga influencerat, të postojnë më shumë gjëra nga këto vrastjet, nga dhuna, jo të postojnë vetëm qefet e tyre, si që bëjon, që ofse dikush kush më ndik mua e disë, se sa shumë e ngërës dërin, dhe të vrastin më ndjen qdo dit në darkë që farë kemi bërë gabim dhe të kemi pak ndërgjegje. Kash. Lidona, me që njësë të me ty? Unë do vazhdoj të flasë sërish për të njëjtën temë. Profesioni im është gazetare kronikës Zez, merrem çdo ditë me çdo lloj ngjarje të mundshme, nuk do hesht asnjëherë përpos gjithë komenteve që ju bëni dhe merrni me shkollimin tim, mund shkoni ta gjeni diplomën time tek Fakulteti i Shkencave Filologjike. Dhe gruaja patjetër nuk është pronë e burrit. Unë jam e paparë, ja dal vetë, që jam rregull. Faleminderit.